Zëvendës shefi i Ulexit Andy Sparks ka kritikuar Partinë Demokratike të Kosovës për përfshirjen e emrit të Fatmir Limajt dhe atë të Azem Sylës në listën për deputet. Lista e PDK-së e finalizuar një natë më parë kryesohet nga Hashim Thaçi, i ndjekur nga Jakup Krasniqi dhe Flora Provina, ndërsa në vend të katërt është renditur ministri i transporteve në largim Fatmir Limaj, i dyshuar nga Uleksi për korrupsion, dhe në vend të pesë qëndron ish komandanti UÇK-së Azem Syla, emri i tij u përmend disa herë në CD-n e publikuar nga i vetëquajturi i Shikas Nazim Blaca, i cili akuzonte Sylën për dhënien e urdhrave për ekzekutimin dhe shantazhimin e disa personave. Pas takimit me zëvendës kryeministrin Ajredin Kuçi, numri 2 i Uleksit, edhe pse me një qëndrim personal, theksoi se Limaj dhe Syla nuk duhet të kërkojnë votat e elektoratit. Today, first of all, everybody would accept the principle that somebody is innocent until they are proved guilty. Çdo njeri cilësohet i pafajshëm derisa gjykata ta shpallë atë fajtor, por mendimi im personal është se do të ishte më e ndershme dhe më mirë për reputacionin e Kosovës që persona të cilët janë në hetim të mos kërkojnë të përfaqësojnë popullin derisa emri i tyre të pastrohet. Të dy kandidatët për deputet janë mbështetur nga nënkryetari i partisë Ajredin Kuçi, i cili tha se përderisa nuk ka asnjë vendim për ta, Limaj dhe Syla janë të lirë të garojnë. I menjëhershëm ishte edhe reagimi i Limajt. Nuk ka nevojë çarrimi, do jep çarrimet ligji. Ne e përmbajmë ligjin dhe jo disponimet të individit. Dhe vazhdojmë ashtu siç është ligji. Lista e Partisë Demokratike nuk pati ndonjë risi pasi vendet e para janë zënë nga figurat kryesore të partisë.